Unë mendoj që shqyu që erdi dita, serozisht që të fillojnë të merë me Elbasan. Êshtë një godit e fort kjo Reneas? Për mua, kjo nuk është fundi, kjo do tjetë fillimi pa? i një veprimi që ligji dhe autoritetet e ligji do të bëjnë Elbasan. Do të slirojnë një nga aty po të kenë përgjuar, ti kenë mbajtu në, si them, në nëhetim, si që ka ndodhur me Shijakun, aty do të shikoni se si operohet në Elbasan. Se është qarë kërëndësishme. Ta një zonë kanë zhjerë Shijak, i gojmë, po të qikoni aty se që është bërë. Po kjo godite, ka lidhe me kontekstin e zjedheve pëse u botani? Jo, nuk besoj që ka lidhe me kontekstin e zjedheve. Po? Kjo qështje me sa e kujtoj ka njësur gjatë vitit kaluar, në fillim të vitit kaluar, u komandua një prokuror rrethi në Elbasan, qoj në Ardian Nezhën atje, po e përdo një mas konfliktin me ish prokurorin Dritan Gina. Nezhë aq kohë sa arriti sa e lanë punonte, se me sa diun s'është mas sistemin e prokurisë më, po aq sa e lanë atje, bëri një punë voluminoze dhe rihapi disa nga çështjet e vjetra të Elbasanit. Dhe gjë më e mirë që më kujtohet atë kohë është që u çuan edhe një herë për ri ekspertim, u kontrollua edhe një herë komplet dosja timore për 29 raste. Pra shkuan në 29 kampione gjurmësh. Po. Gjurmë gishtrinsh, kampion e gjaku, kampion e dënërë, dhe më thonë, dhe nga shoshitje që u bë këtyre, janë zbuluar dy nga rastet që janë goditur sot pjestarët e grupit Qapje. Pa diskutim që arrestimi Florian Qapjes nuk është një gjë e vogël, është një personal shumë i njohur në Elbasan, jo sot, pra me ka i background, pra është arrestuar në 2019 për një ngjarje që ka bërë në 2006. Pra, dhe ka qëlluar në atë kohë, ka tentuar ta vrasë. 2006-2019? Po, 2006 ka ndonë gjarja. Gjë ka para shku vepra. Pra, në 2006... Do së rezikon. Ta mbaroj. Ka qëlluar një ishë drejtus policie, një konsisht edhe kandidat për zjedhjet lokale. Pra, me që jemi në këtë fokus. Po, është para shkruar, thot. Ky një ishë vrarë mrapa, pra bëhet fjallë për Fadil Mema. Kjo është njërë për cilë në ishë. Ky është njëri nga episodet, për këtë është Franz Chapi. Por, gjatë operacionit të orëve të para të mëngjezit, sot. Forca Speciale Renea dhe FNSH-t e dërguara nga Tirana, sepse policia lokale ka probleme atje, si gjithmonë, kanë bastisur, po thojtë, gjithë zonën ku operojnë kryesisht klani Qapja, kanë kontroluar një numër të madhë banesash, kanë kapur disa persona, kanë shëqyruar shumë të tepër sësa kanë kapur. Me së tyre, me sa diun është përshkak të kundështimin që ka bërë Eneas është edhe Bledar Muqa, po nuk di që ka urdhër arresti për të. Në fakt e kam ditur jashtë atë, po me sa mësova, Renea e ka ndaluar, e ka shëqyruar edhe këtë person, po ashtu ka shëqyruar një grup të mathash persona që kanë lidhje, pra që janë të njëtit grup, por bje në sy një fakt, që të kontrolosh një numër kaq të madh objektesh, banesash, baza, ku kanë ndenë ata objekte biznesi, dhe numëri i provave dhe i armëve që janë kapur është shumë i vogël deri tani. Unë nuk e di nëse kanë të tjera. Që do të thotë? Që do të thotë që diçka ka punuar aty brenda. Po. Ëh, sepse ka rrjedhur informacione. Është pamundur që ti të bësh një goditje kaq të madhe. Po, dhe mos ket. Po. Sigurisht që kemi të bëjmë thash me grupe që kanë mbi 2 dekada në aktivitet. Po ashtu Forca Speciale Renea dhe FNSH-ja ka kontrolluar edhe banesën e krau tjetër, edhe bizneset e tyre, pra të komunikata që pasht policisë shtetit, sepse kanë zgjerrë një episod edhe për Suel Çelën, një episod duke të vitit 2013 dhe një person i cili është ndaluar tashmë dhe ndodhet në burg, aty ja kishin komunikuar akuzën. Ndërkohë episodi më rëndësishëm aty dhe vrasja që ka bërë bujë është vrasja e vitit 2012. Kur u vra Gentian Beqiri dhe baba i tij Nezir Beqiri, ndërsa ishin në rojtjet e policisë. Pra ishin në arresht pjeve policisë. Për vrasin e Sokol Çapjes 2005-ës dhe nëse ishin të mbrojtur nga policia, vrasës me pagesë, me silenciator, hynë në banesë dhe i ekzekutuan këta dy. Dhe në 2016-ën Gentian Beqiri i kanë ekzekutuar dhe vllajin Sami Beqiri. Pra janë këtu një seri vrasësh. Sepse ngjarjet e Elbasanit janë poshtë zbërtheve të parën. Fillon e zbërthejnë të gjithë zinxhirin, atje ka shumë vrasë. Është qyteti që ka numër më të madh të policëve të vrarë direkt nga grupe të krimit organizuar. Dhe për më tepër, prandaj nuk është përfshirë edhe operacionale, besoj, në operacionin e fundit, skuadra operacionale, sepse është goditur direkt skuadra operacionale, ka patur një betejë, unë po them, javës tjetër do mundohem që ta bëj gati edhe material. Do të shikoni që konflikti, zjarri i hapur midis
punonjësve të operacionales dhe pjesëtarëve të një grupi kriminal në Elbasan, të duke si kur je në Sinaloa të Meksikës dhe karteli Sinaloas po lufton me gardën meksikane. Pra, aty ka shumë gjëra, dhe pse thashë uroj që ky të jetë fillimi dhe jo fundi. Sepse, me të vërtet, Elbasani ka nevoj për të zbërthyre një herë e mirë dhe për të dhënë drejtësi për kaq shumë njerës të vrarë dhe familje dhe fiset tëre që janë zhdukur dhe kanë ikur nga sytë këmbët nga Elbasani, që të shpëtonin pikërisht tyre njerëzve që mbanin në sundim qytetit. Pjesa pastaj sot është më i qetë qyteti po thua? Pjesa që ka dalë, më i qetë qyteti do të jetë më i qetë kur të ketë vendime gjykate. Okay. Në rregull? Por do të them në gjithë fund, pjesa pastaj që ka dalë, dhe është e ngjashme me hetimet që janë bërë kot e fundit, sepse ky hetim është bërë pra në mbështetje edhe nga njësia e hetimit special, ajo task force që u ngrit për operacionin forcën e ligjit. Prandaj unë tash gjej rastin që ta përshëndes operacionin dhe uroj që kjo të vazhdojë. Pavarësisht, e kuptoj fare qartë se policisti kërkon çdo ditë tani ku shko kryeministri, rrefo gardhi merrum, s'ka çfarë bëjnë ata ata çkëdon. Por kjo është një mesazh shumë i mirë dhe shumë i fortë, shumë i mirë për qytetarë dhe shumë i fortë që i shkon botës krimit. Pjesa tjetër është kjo pjesa që ka ndalë me këta të licencave të televizionit kablore, të cilët jemi ende të paqartë. Në fakt, aty nuk ka mirëfill gazetar asnjë, sepse ata nuk janë gazetarë. Kanë qenë, po. Janë ish kolegët tanë, personat që janë në hetim, janë ish kolegët tanë. Nëse do të më pyesit më, unë e shikoj të pavend masën e sigurisë me arrest, mund t'i thrisit, po t'ja komunikoje. Po cila është përgjegjësia e tyre? Mos flasim për masën. Nuk do të merrem për nuk do të merrem për çfarë kanë bërë, se çfarë lidhje kanë me. Sepse kanë ndikuar në dhënien e licencave për televizion kablore në Elbasan. Në Elbasan ndaj këtij grupi. Një televizion kablore, nuk e di nga ta, do ta kesh show me tardo. Do ta kesh ky grup. Por un jam me mendimin, jam me mendimin dhe jam qenë gjithmonë që Shqipëria duhet të ketë një politikë penale, e cila masat e sigurisë ekstreme, sepse është kosto për taksa paguese shqiptare, nëse ekziston mundësia që ti t'i kërkosh aty garanci pasurore, ku diun vërja sa të bush, si që kanë shërë bashkuar Amerikës, pra, ti bëj këtë gjë, atë mbikëqyrjen që kishin këta kështu, tendrin e bënë ata ministrat e marrë, që shkruaj çdo ditë Facebook. Tani e ke dëgjuar që edhe Durim Bami kërkon ndërshpërblim tani. E fundit, por kushdo që mendon që është i pafaqshëm kërkon. Po. Jo ka drejt se ka ka qëndruar në arrest shtëpie. Dëm shpërblim kanë marrë gjithu, mori dhe full. Ne e çuam fullanin për 7 miliard lek dhe na mori dhe gjysmë miliardi tjetër. E çove gatur i babën te fullanin. Kështu që mos u ngatrom atë. Por te kjo e gazet te kjo e ish kolegëve ta, do të them që organi hetimit aty se këtë nuk e ka bërë policia më së dhunë, e ka bërë prokuroria për shkak të përgjimeve që ata kanë patur. Duhet të paktën këtë pjesën e masave të sigurisë ekstreme mund ta shmangin sepse janë njerëz që nuk besojnë që do të shmangeshin hetimit. Po. Ose kanë mundësi që të dëmtojnë provat gjatë kohës që ata janë të lirë. Sigurisht që AMA nuk është një institucion, do ta kuptoni, është një institucion shumë i rëndësishëm. Nuk është një institucion. Prandaj ata pajtësuesit e AMA-s zgjidhen nga parlamenti dhe janë pajtësues forca politike ata. Pavarësisht se ashtu çonin mua dhe Polin. Sa çonin njërin. Pra, po ta kemi këtë gjë, do ta kemi parasysh. Megjithatë thashë shumë e rëndësishme për mua që çdo veprim të jetë bërë i bazuar mbi prova të cilat mos dalin në fusk nesër. Për këtë pjesën e korrupsionit. Pastaj pjesa tjetër e krimit të organizuar dhe grupit kriminal që është atje, ti e ke ku foma të shkon varrezat e Elbasanit, ke i parcel në vete që kanë hapur ata, ata njerëz dhe ai qytet ka nevojë për drejtësi. Kush e ka bërë policia është kujdesur mbrëm që të bëj balans, që të vjen në të dyja krahat, në dy grupet. Dhe ka bastisur një numër shumë të madh banesësh. Dije? Thash, prandaj un jam pak i çuditur që është kapur kaq pak armatim, kaq pak. Është një gjë që nuk më përputhet me informacionin që kam nga qytetarët atje, po nga informacionin që kam vetë nga puna që kam kaq kohë që mundohem të kuptoj se çfarë po ndodh në atë qytet. Është qytet shumë i rëndësishëm, është kryqëzim i po thuaj gjithë rrugëve që kemi ne nga lindja në perëndim të vendit. Por ajo që ka ndodhur sot, them edhe një herë, është një akt, se mos në këtë situatë ngarkuar politike, është një mesazh shumë pozitiv për qytetarët dhe mesazh shumë i fortë për krimin. Uroj që të paktën kjo pjesë e strukturave të policisë dhe të prokurorisë që merren me këtë lloj të krimit organizuar, të mos ndikohen nga pjesa tjetër politike. Faleminderit Poli, me që jemi në